Për dallim prej dasmave tjera. Nuk kemi leju kamera, televizione, sene, absolutisht jo. Privat me njerëz tonë. A i ki propozu, Blaro? Një të sa? Po. Po, patjetër. Kur ka ndodhë propozimi? E, këta shë kjo... Kështu që është edhe dalë edhe në. Nita e ka ditë edhe ajo vetë, ka qenë pregaditur, si me thonë, mentalisht për këtë pjesë edhe është okej. Nuk e preferon me dalë ajo intervista se me bo. Ajo ka ditë që ka më folë për to, po e ka akceptu. Cila ka qenë këshilla jote që ja ki jop, ndoshta që me menagju edhe këtë pjesën e komenteve online? I kum thonë një 30 sekundësh i kujdo që ti e lexon, ai e merr kohën ose ai e me shkru për ty, mandej qaj individ vazhdon jetën e vet, nuk merret me ty mo. Tash me të lëna e ty mu brengos, mos e bë këtë sen, se kur jetën tem s'kum lexu komenta, s'mena me komente. Këshyre mu, bo mirë jam, nice jam. Kështu që mos e merr me fjalë të hallkut. E bukur.